Do të jemi me shqecimet e cilat kanë bënë me vëndin tonë edhe që lidhe me fermerët, pas disa detaje pra nga Kosova, shvendose me njajet në vënd. Në përmjet kolegës Sara Kovacin, ne do të jemi në Korç dhe do flasim për shqecimet e fermerëve të cilat kanë pësuar dëme si pasoj e motit të kejsh të ditve të fundit dhe për plantacionet e tyre të cilat janë shkatruar. Dëshma, kur themi plantacionet, gjithashtu edhe para të cilat janë investuar. Sara, të përshëndes. Dhe ju përshëndes, sot ndodhemi në fshatin Qatrom, është një nga fshata që është prekur nga breshri i rënd pas ditën e ditës hënë në qytetin e Devollit. Po atëre, si shumë fshatrat të tjera që u dëmtuan, si që sotëm të ditë në vëmendje, ne ditëm fshatin Baban, ku shumë fermer folëm për dëmet që breshri kishtë shkaktuar për atë pelin që ata bërë lidhur me të mbjellat e tyre. Pra në me i ndodhet edhe Ramadan me i doli, fermer, shatin Qatromi, do të flatë në pjesu, të rekshë në mbjellat. Më 36 dullu mollë, të cilat janë në vitë 15, dhe janë dëmtuar gati 100%. Pjesërisht mua më dëmtuan që me ngricat e pranverës, dhe tani pjesa që kishte ngelur dëmtuar të rënë nga breshri. Ju sa hektar të kishtë të që fillim? 36 dëllym ose 3.6 hektar. Vetëm mollë, që shkojrët 1200 kuintal. Dhe të gjitha janë prishur? Po, po, rreth 100% janë prishur. Është momenti që sheqeri janë prak të vjeljes, ju ka rënë sheqeri, ka rënë dhe lengu dhe ato detyrimisht do të kalben. Jo vetë si fermer, sa ju kushtoi për të mbjellë të gjitha? Duke zënë këtu plerat kimike dhe të gjitha. Mbjellja është bërë para 15 vjetëve, e kupton, shkon të rrëdhë 2 milion me lek të vjetra për 2 lymë, rrëdhë 30 milion lek të vjetra në mbjellje. Gjatë tyre viteve kemë pasur edhe suksese, kemë pasur edhe dështime për shkak të kushte ndryshimit kohës. Janë dëmtuar gati çdo vit me breshra edhe më të lehtë, e cila ka bërë që ashtu mburdësia dhe gjithmonë molla nuk është shitur në nivele të kënaqshme, të favorshme për fermerin. Unë mendoj që një problem shumë të madh që kemi ne fermerët, gjithë fermerët në përgjithësi, por veçanërisht fermerët e mollës, pasi molla duhet mullohet e tëra me rjetë dhe tjetë e siguru nga sigurimet të autoritetit dhe shtetit. Ne nuk na e lejohet, nuk na është dhenë mundësia për të i siguruar mollët. Pra arsye nuk e marim për sipër, se këtu është risku i dhe nuk e marim për sipër sigurimin e mollëve. Pra kjo është ajo që ju kërkoni nga shteti, që të mbulohen të pak në dëmet që ka shkaktuar breshë? Po, po. Që ose me gjithë të kompenson të patën shpenzime dhe që janë bërë, se deri në këto moment janë bërë të gjithë të shpenzime, ishë momenti që të merë një matë. Vetëm të këti viti, sa shpenzime këtë? Vetëm këti viti, më ka 8 milion lek vjetra, me plerime, me spërkatje, 8 milion lek të viti. Dhe pretendoni që të fitoni shqitja e mundë? Këtë s'kemi salbë, e gjithë më lajë goditë, në periudhë të tjilë që nuk e lejon të rikuperohet. Kjo dhe s'kur është do kalbet, e kuptën se i karen sheqeri, kjo është në prag vilje, i karen sheqeri, i karen lengu, e kuptën nuk ka rikuperim kjo, në qësë do qenë periudhë atë erëm, që do umë që cilësia, por si mëllë do rikuperohesh. Se ta një ku do shkoj gjithë të mëllë, ju thëtë një mjetë pak? As një mendim nuk kam se ku do shkoj. Shmime që sharare pjesa i mollës cilësore me gjash shqitur. Këtë vita do shkoj për bagetita, do shkoj për lengjë fruta? Asë për bagetita, do kalbe, s'ka shansë për shkuar për asë gjë. Asë për bagetita, ka ju sot se merë, edhe në pas 3-4 ditë shkëtot gjitha do kalbe, që që s'ka asë një mundësi për të rekuperuar demin, asë një formë. Pra, ta themi dhe njërë, apeli juaj vetëm është? Apeli imi vetëm është të shteti, pak të në të nëmbulloj për qëse mundet ashtu, me që është dhe si përfaqe pak të
në qendrën administrative komunë Drenov, qatrum jeshin, do të shafti qatrum jeshin, ose janë 100% baca janë dëmtuar. A ka patur në një verifikim? Jo, jo. Jo, po, sot kanë dalë, sot kanë dalë drejtoria e bujqësisë, po ju verifikonin të gjitha parcelat, sot kanë dalë. Nuk e di çfarë qendrimi do mbaj. Po. A nuk ju thanë që pse kanë dalë? Po jo për këtë punë, për të verifikuar pas se çfarë do të vendosin instancat e larta, është tjetër gjë. Sara, në diënin e zotërisë, sa fermer të tjerë janë prekur, sa është dëmi total? Përveç po nga këto verifikime ne jemi mësuar në çdo rast edhe për kultura të tjera, janë bërë verifikime, janë bërë të gjitha dhe bujku ose fermer një herë për fituar. Ka shumë fermer të prekur apo? Në këtë zonë të gjitha ata që merren me moll. Janë këtu janë të paktën 30 hektar moll. 30 hektar moll që janë të dëmtuara. Të dëmtuara gati 100%. Ne edhe nga biseda që kemi pasur me specialist, ata thanë që është dëmtuar molla 100% për faktin se edhe vitin tjetër nuk mundet. E vështirë është edhe për vitin tjetër, e kupton? Se edhe sytat i ka goditur, edhe sytat, se në këtë periudhë është dhe diferencimi i sytit për vitin tjetër, edhe sytat i ka goditur. Dhe më dhe rezikohet dhe për vitit. Pare dhe këtë jetë në funksion? Pa tjetër, s'ka më vëllë, nëse do mbushë në kërë fejë. Pra do ketë mungesë në trejtë? Pa tjetër që do ketë. Gjitha varjetet? Shumë zonë, edhe devolli, me sa kemi parë në televizore dhe me shoke me mi qëshua, dhe devolli është këtë gjajtë mëtuar. Korqa për po, edhe po gratjetës ishtë të mëtuar. Nuk e di dibra në që ose ka dibra, se korqa si vjetë, ca për shkak të ngritës të fillimit edhe ca tani për shkak të breshën, dhe mi shumë i madhë. Mire, qartë, zara, për flasim pra për 30 hektarë në Korçë, po prita gjithashtu që edhe po Gradeci, dhe Volli, të jenë pra ka dhe zonat e tjera të cilat janë të prekura nga e njëta situatë. Sot ne mësuam pra lajmin që specialistët e bujqësis janë në teren për të bërë ato verifikime, fermerët kërkojnë ndihmë nga shteti, patëm një përllogaritje aty vetëm zotërisë, sa ishte vlera që e dëmit që është shkaktuar? 8 milion lekë të vjetra. Por është vetëm një pjesë, pra nuk zotëria ka shpenzuar për të mbjellë të gjithë hektarët më. Jo, për të mbjellë, për të shërbyer. Për të shërbyer. Dhe medikamente. Pra, është e gjithë rruga që ndiqet për ta nxjerrë frutin pastaj në treg, kujdesi që bëhet pra që të kemi frutin. Ndërkohë edhe vitin tjetër u tha që kemi një shqetësim sepse s'di se si do të funksionojë dhe çfarë do të ndodhë pra me pemët të cilat janë dëmtuar si faktori edhe si pasojë shkaqeve të cilat janë nga pra naturale. Të shohim se çfarë do të thonë dhe ekspertët e bujqësisë, megjithëse duket se ka pak shpresa. Kur ka qenë hera e fundit që është asistuar për këtë fermer? Pas kontrolleve që janë bërë nga zyrat, nga punonjësit. Kur janë asistuar për herë të fundit? Sipas zotërisë që na folëm, sipas Ramadan Mejdollit, pra fermerit që unë kam pranë, e tha edhe pak më parë, sot ishte era e fundit që ata dolën në teren dhe përshkuan dhe pan nga afër, duke pyetur për hektaret që ka çdo fermer dhe se sa është dëmtuar, pra sidomos fruti i mollës. Por akoma nuk kanë asnjë lloj përgjigje nga drejtoria e bujqësisë. Thjesht është parë në teren dhe është verifikuar që dëmet janë bërë. A ka patur ndonjë rast kur realisht janë ndihmuar fermerët? Me që se janë pesimist, po them. Sara. Ka pasu në një rast kur janë ndihmuar fermerët? Në asë një rast. Unë kam 33 vitë, 34 vitë që u banë që mere me. Pemtari në asë një rast nuk kemi ndihmuar. Kemi pasu për dhe me shumë të nga janë. Të keqi natyrore dhe në asë një rast nuk kemi ndihmuar. Janë arë gjithmonë janë verifikuar dhe asë njërë ne jemi pa besim fare. Se mund të ndimoj. Pra nuk keni shpresë? Nuk kemi shpresë, jo. Nuk kemi shpresë të ndimoj. Unë i bithirje qeverisë të siguroj, në përmjet siguracionit privata, po siguroj në qëtëror të nasë, siguroj, të siguroj prodhimet bëjësot. Në momentin që kanë ardhur kanë verifikuar, qëfar ju thonë, ose qëfar ju kanë të verifikuar? Meren ato, dhe janë specialistë që nuk e dinë si të procedohet, me vinë, i marin, i kontrollojnë fizikisht, i marrin të dhenat dhe në fund s'na është dhënë asgjë. Ne jemi goditur nga breshje, nga stuhitet e njerë, kombesim nga shteti.
Ju para prakisht në thatë se në qoftë se pramolla ju a që kështë ndjel do ishte prishur nga krimbe, apo nga insektet e tjera, kjo nuk ishte përgjithsi e zyrave. Me gjithë se, me që mje për rasti, drejtorit e bujësive të rrethëve, sidomos e rrethit Korçë, nuk merë pjesë në asnjë ndihmë për fermerët me prognozë sinjalizimin në të. Janë dy tre zona që kanë këta dhe këta fermerë nuk japin informacion. Fermerët të punojnë bazë të përvojës të viteve, të bashkëbisedimit me njëri tjetër. Drejtori e bujësisë është një drejtori kot, e kupton që shpenzon 30 lekë dhe nuk vire në funksion të fermerëve. As në asnjë rast, agronomët e drejtorisë të bujësisë nuk janë vënë në ndihmë të fermerëve. Për frutikulturë, po edhe për bimët e tjera. Po, ju tha që kjo ka vite që ndërë? Po, asë një. Po, ju gjithmonë, kemi ngritur për seminare, për mbedhje që kemi pasur, kemi ngritur, kemi kërkuar ndihmën e drejtorisë. Aty është një armatë e tërë me njerës, nuk e di qarë bëjnë ata se asë punë shkencorë, asë gjithë bëjnë, dhe nuk i kemi parë kur, për shumë, që të vinë, të konsultohen me fermerët, apo të njoftojnë fermerët për momentin e daljeve të sëmundjeve të insekteve të rasëm gjë, fermerët, tjeshtë nga përvoja, nga ato që mbajnë shënime të viteve, ose që konsultojnë me njeri tjetër. A nuk ka një agronom nga këtë të vratë? A tje paguen agronom, sa paguen, nuk e di, dojnë le të jashu, por asë njerë nuk kanë marë pjesë, asë stil të njohë personalisht, asë njerë nuk kanë qenë në ndim të fermerëve, pas një rast. Janë edhe në Zvirin, edhe në Zëmblak, edhe në Devol, janë tre zona prognozë sinjalizimi që nuk njoftohen, as me radio, as me televizor, as agronomët me telefon, as një gjë. Veç se fermerët punojnë individualisht, mendojnë se është me njëra për mollë. Ju tha që këtu ishtë në rreth 30 hektarë mollë, pra i bje që ka disa fermerë, a merini me ndojnë punë tjetër, apo kjo është e vetë me punë? Kjo është e vetë me punë që merë e mine. Ta ardhët tona janë nga bashtatë, nga frigoriferi, rasti që unë kam dhe një djalë tjetër, dy veta që kemi frigoriferi. Lasë për frigoriferi, nasë për që. Falemderit juve. Edhe ne, sërë të falenderojnë që mund të sobe. Përveç të gjithave shqetësimeve, një tjetër shqetësime është se edhe këta fermerë nuk kanë asë një pun tjetër, pra baza e vetëme e tyre është... E kupte, ndërko, edhe unë falenderoj që sot u zhvendose pikërisht me këtë problematikë në një prej zonave të prekura nga shirat dhe breshi që kanë shkaktuar pra këtë lloj situate me dëmtimin e parcelave me mollë në Korçë.